Ilir Meta dhe shmësh në armik. Edirama nuk e fshehu më këtë konsiderat për presidentin e Republikës kur i kërkojt deputetve të ti dhe opozitar, votën për të tuar dhe shkarkuar krenën e shtetit. Ilir Meta duhet hetuar dhe ndëshkuar. Dej në fund nga këju kuvënd, a i sot është armiku i hapur i vetë kushtetutës Shqipërisë. Nuk është më thjesht frëmëzusi i ofensivës destruktive kundër zjedhe dhe drejtsis. A i sot është armiku i deklaruar i vetë parlamentit Shqipëris. Sulmin dhe i presidentit ishte frontal. Mitë Sokoli me robavanjo si pas duhet ndërpres përgojimin e figurave historike dhe sulmin dhe i partnerve Amerikan dhe të bëhes. Një kryetar shteti që e parafituron vetën si një vojë kush me kravat, mbi e ambasadës bashkimit e Europian dhe që e imaginon ambasadën Amerikane, si topin ku vendosë gjokësin e ti prej mitë sokoli me kostum banjë. Në 20 minuta fjalim, u vunë në dyshim dhe shëndeti me ndori i lirë metës, arsye më shumë kjo për të ashkarkuar si pas kërë ministrit, pas tentativave të pareshtura për të destabilizuar shiverin. Për balë këti burimi destabiliteti politik, institucional, rezik shoqërore dhe komedie ndërkomtar e ka shkelur kushtetutën më shumë se sa njëherë pa lugaritur herët, kur e ka fyër këtë parlament, duke i quajtur ilegjitim, apo kur e ka kërcenuar, duke lënd kuptohet se edhe mund të shpërnda fare. Thirjen për reflektim, mes mërisë akuzave, me gjitha të kreministri, i a ja huazoj presidentit. Me antidekretin e ti, a i nëziti për e dhunës në teritorit e bashkive drejtura në opozita, dhe frimzoj aktet e vandalizmit nda infrastrukturës zjedhore. A ju këthyë nga presidenti problematik i Shqipëris në tribunin patetik të levizjes haqqyqa liste kundër zjedhjeve. Teksa akuzoj presidentin si nëzitës të dhunës për periudhën që para priu 30 qërëshorin, kryministri të eksojës se këto do tjenë të fund me zjedhje që menagjojnë nga administrata politike elektorale. Thank you.